Jo mëngjes angles, jo mëngjes amerikan, jo mëngjes turk, ku Jo, ka mëngjes si grek. Ku ka si mëngjesi shqiptar. Kulaç, që sa po kemi bërë, edhe që pritet me duar, mos më prisni kulaç me thika, ma nuk keqen. Djathë, Që po viti me këmbë si keni. Edhe paçe, nga tigani paçe. Që të mos rrim të lajme edhe pjata. Po neve njerëzit e thjeshtë, kështu e hamë. Tani ata që e kanë bishtin atje për pjetë, do dalin në thoj që. Ku do themi për pjetë, s'ka njeriu bisht. Bishtin, e di unë se ç'them. Ata që e kanë bishtin kështu, do thoj, jo, se në pjatë e hamë dhe neve, juve e hani në kusie, në tenxhere, në tigan. Neve kështu e hamë. Kështu na shijon, ai ça do bëjmë? Se më mbytët, më hëngrit me sy. Jo se flet kur ha, po edhe ata të kanë fajin. Po unë me lugën time, po ha ti kishe lugën tënde. Ha, më na, mere. Ma ndë se në grykë. Ma një lugë. E di ç'ke? Nuk ka të lara, janë në lavatriçe që po lajën. Motra jemi, hajde ndajmë tani lugën.